Dhe gjusë të nderuar, mirë dita dhe mirë se vini dhe mirë se na të gjoni në emisionin folklori i truju shqiptare këtu në Radio Kapital Notë 2.1 FM. Kësaj radhe është historia dhe e vërteta e rapsodve të cilet na kanë lënë një përgatitje të çmueshme të këngëve të tyre që sot ne i përcjellim në përbreza. Folklori shqiptar shërben për rrujtjen e kulturës dhe traditës tonë shqiptare. Ky emision i folklorit rrujtje shqiptare në Radio Kapital paraqet folklorin në përtejtë dhe rrujtje shqiptare ndër vite, duke përfshirë të dhenët dhe ato të cilat nuk jënë thënë deri me sot. Kultura shqiptare dhe historia shpesh paraqiten për mes folklorit tonë shqiptare. Andaj, të pasqyrohen veprimtarë të shquar të cilët kontribuën në këtë rrafsht të pasur të kombit tonë. Unë Shaban Baksi, realizues i këtij misioni, sot me juve do të jem me biografinë e rapsodëve nga Shkupi, këta janë vëllezërit Lamallari. Pra dëgjues të nderuar, me sheku jonë emrat të këngëtarë dhe rapsodëve të shquar të truju shqiptare kanë qëndruar dhe qëndrojnë në mohet e mënyrësit tonë folklorik. Falë edhe traditës e pasur të trashëguar në përbreza. Emrat e rapsodëve të truju shqiptare kanë mbetë në memorin e çdo njeri që i kanë përcjellë dhe përcjellën këngët e tyre, sepse kanë mbetë jeta dhe opusi i krijues i mënyrësit folklorik i tyre. Shumë prej këtyre rapsodëve të truju shqiptare dallohen me disa nga cilësitë veçanta që gjatë këndimit, shumë prej këtyre rapsodëve na dalin edhe me individualitetin e formuar të artistëve popullorë. Por, edhe një pjesë e tyre vrehen talent e mirëfillëse. Nuk duhet kur një e dyshuar se edhe ne rapsodëve të rinje që vinë pas të vjetërve do të dalin emra të dëgjuar, të popularizuar në të armën, sepse folklori jonë është shumë i pasur dhe folklori burimor si i veçuar i kulturës shqiptare është rrujtur me një originalitet shumë të shkëlqyer. Prej kohërave të lashta, duke i qëndruar besnik traditës tonë, kulturore e cila është arsiguar me shekuj brez, pas brezi. Në truju shqiptare kënga ishte ajo që zuri një vend të rëndësishëm në historinë e popullit shqiptar. Dokument është të ruhet historia e një populli, të shkruhet në letër, të këndohet nga rapsodët nga këngëtarët të gjitha këto të trujeve shqiptare. Këto janë ruajtur në përmes këngës, sidomos në kohrat e okupimeve të ndryshme që përjetuam në shqiptarë. Armiku nuk lejon të këndohë historia e vërtet në të kundrëten i burgoste këngëtarë të cilët ishin kishin kuqim shumë të madhë të këndohën këngë patriotike e kreshnike. Pra dëgjues të nderuar, kësaj radhe do të shtetojmë sa të pak biografin e këngëtarëve nga Shkupi, Murat dhe Esat Lamallari të cilët do të na e këndohën këngën në vijime, në ilirit, po vjen Isa.